Urdhërora kushtrim. Përshëndetje të gjithë panelistëve aty në studio, respekt për të gjithë. Është një ngjarje e cila në farë forme pritej edhe të ndodhte, për shkak se protestat që i filloi opozita maqedonase në farë forme u rëmbyen nga strukturat që të njihen për qëndrimet e tyre anti-NATO dhe anti-bashkimit evropian. Më konkretisht, si figurë kryesore e atyre protestave, tani më është lideri i partisë Levica, apo e Majta, Dimitar Apasiev, i cili mban qëndrimet të ashpra kundër NATO-s, mban qëndrimet të ashpra kundër bulgarëve, por edhe kundër shqiptarëve etnik në Maqedoninë e Veriut. Është një figurë destruktive për çarse e cila nuk ka hezituar që në rastin e luftës në Ukrajinë të arsyetoj edhe agresionin rus atje. Pra ka dyshime se pikërisht në gjitha këto protesta dorë ka edhe vetë Moska, pra në përmjet strukturave të saja në Maqedoninë e Veriut të nxisë përçarje në baza etnike, por edhe fetare, me qëllim që të destabilizojnë një vend si Maqedonia e Veriut, e cila para një ose dy viti është bërë antare NATO-s. Pra, këto protesta nuk kanë të bëjnë në asnjë mënyrë dhe në asnjë moment me shqiptarët etnik këtu. Po pse?